Deixa muito interessante, na teta, na final, se culpa se republicana, então a Macedônia insiste, aí os vilões estão de um embuchado, na teta, houve um tremendo escândalo de guardar. Mas tu bom, embistado, me adorou este futebol e te engapou logo de Madjar. Naquele trabalho é que isto é um membro de um outro esporte, na vez antiga, todo o futebol. E para nisso, isto é de vet pronari, companhias ecológicas, ordem de Lazim Destani, por ele campeone europeano e boxe profissional no Riceferi. Televiziunea Arș frizoi prani ne campionit european per te bărni interviste exclusive. Nurise Feri, ne filim spreu cu neține ti per atmosfere ne criuar ne cât ndeshje te futbolit nga fansat cu qezi. Ishtë një kënajtësi e madhe, kjo fitore që në adhuroj Shkëndia sot, sepse Shkëndia është një simbol për shqiptarët e gjithë Maqedonisë, jo vetëm për të Tetovën, kështu që ndjehem shumë i lumtur dhe për gëzime gjithë gjelmoshave. Ju me 31 tetor duheshte të luftoni për të mbrojtur titullin e kampionit e Evropës. Mirë po, si duket për shkaqe shëndetësore keni anuluar këtë luftë mjaft të rëndësishme. Atëherë na thuni kur mund të presim një luftë të radhës të Nurise Ferit? Si që thatë arsye është, për arsye shëndetësore nuk arrit të boksoj me 31 tetor, mirë po në 5 tetor do ngjitem në ring dhe shpresoj që do jetë një ndeshje eliminatore, kështu që kjo pritet që të caktohet me 31 tetor në Las Vegas dhe aty vendosin këto federatat e boksit ndërkombëtar se kush do të jetë kundërshtari i radhës ose a do të jetë një ndeshje eliminatore për ta sfiduar kampionin e botës. Ju kohë më parë keni deklaruar se qëllimi kryesor i juaj është që deri në fund të 2014-s të jeni sfidues i parë i Marko Hukut. Po si që thash, 5 djetor presim aty se që do bëhet. Po shpresoj dhe besoj që do të realizoj këtë gjë deri në fund djetorit dhe fillim të vitit arshëm do jem sfiduesi aktuali i kampionit botës. A mund të pretendojmë që viti 2015 jetë Nurise Feri jetë kampioni botës në kategorinë krejzer? Absolut, jam në punim, jam duke stërvitur maksimalisht dhe unë shpresoj dhe jam shumë i bindur që do të realizoj këtë gjë. Lufta e radhës e boksierit Nurise Feri është me 5 dhjetorë si pas të gjitha gjasave në Hamburg të Gjermanisë.